Braili dhe gruaja e Nastradini. Një mëngjes, Hoxha zgjohet për një ëndre të tmeshme, duke bërtitur shtyn gruan dhe i thot: "Greu shpejt e dashur grua, vishu me rrobat më të mira, kriju bukur e bukur, e merr dhe tër florit e tu, hidhe dhe parfume dhe shëndron kundrua, që të kënaqem duke të parë." Gruaja, që kujtoi se burri i saj gjendej në çastet më të ëmbla, u shkun shpejt si një flutur dhe duke u hedhur nga shtrati për shpëriti. "Ah, më i dashur, sa të dua, si të të kundërshtoj një kërkesë të tillë. Prit pakës dhe ke për të parë gruan tënde të dashur, se sa tërheqëse dhe e bukur do të jetë." "Moj grua," i thot Hoxha, "ma more për tesh fjalën më duket. Unë nuk kërkoj që të stëlisesh për atë që ti mendon. Ka një dy orë që Gjebraili më vjen rrotull dhe kërkon të më marrë. Thash që ti të vishesh, të stëlisesh, të zbukurohesh dhe të më shëndrosh kundrual, mos të pëlqen ty Gjebraili dhe të merr ty e me lë mua." Gruaja e humbi faret.